nuk dua të nuk dua nuk dua Elona Guri. Doni ti themi? Nuk e njoh fare kush është zonja. Nuk dua të nuk dua un kam dhënë me 10 konferenca për shtyp, ju jeni dëshmitar. Konferencat e mia janë publike, ato që u fshehen dhe nuk erdhën një ditë në qarkun e Elbasanit, edhe pse drejtuan qarkun e Elbasanit, janë arsyeja e vetme pse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk arriti dot merrte asnjë mandat për fat keq në qarkun e Elbasanit. Besoj ju e dini që Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka zhvilluar fushat në qarkun e Elbasanit. Zoti Bardhi, cila është marrëdhënia e Partisë Demokratike me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Nuk kam dalë sot këtu për të vlerësuar marrëdhënien me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ju përgjigja në respekt pyetjes, duke qenë se ka një deklarat të pa kuptim të kryetares Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndaj një deklarate krejt normale dhe të vërtet të bërë dje nga ana ime, të një fakti publik të njohur dhe nga opinioni publik, që Partia Demokratike ka patur vullnet për të hyrë në një listë të përbashkët me Lëvizjen Socialiste për Integrim me qëllim maksimalizimin e vullnetit opozitar dhe qëndrimit koherent të Lëvizjes Socialiste për Integrim për të hyrë në dy lista të veçanta. Kjo deklaratë ime, me sa duket, ka përbërë një shqetësim ndaj zyrtarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk e kuptoj arsyen pse, sepse ky është një fakt publik. Pra un kam pohuar një fakt që më parë ishte pohuar edhe nga zonja Kuremalli.